Oh Xho, që kjo është koha e fundit, Imam Mehdiu thot ka ardhë që 130 vite. Imam Mehdiu akoma nuk ka dalë. Dhe që të dalë Imam Mehdiu, duhet të përfundojnë shenjat e vogla të kiametit. Dalja e Imam Mehdiut është fillimi i shenjave të mëdha të kiametit. Shenjat e vogla të kiametit nuk kanë përfunduar akoma dhe duhet ta dim diçka që shenjat e vogla të kiametit ndodh që edhe përsëriten. Po ka shenja të vogla të kiametit që akoma nuk kanë dalë. Kështu që ajo që duhet ta angazhojë njeriu është veprimi i veprave të mira, adhurimi Allahut të lartësuar, veprimi i veprave të mira, zbatimi i urdhrave të madhit Zot, angazhimi me veten, përmirësimi i vetes. Sepse ne të gjithë do të ndërrojmë jetë. Pra, i arritëm apo nuk i arritëm shenjat e mëdha të kiametit, ne të gjithë para Zotit gjithësisë do të dalim. Kështu që ajo që duhet na angazhoj është vetja jonë. Ta jetojmë këtë jetë, aq sa e ka caktuar i madhi Zot, por ta jetojmë atë ashtu siç kënaqet Allahu i lartësuar. Dhe larg atyre të cilët thonë, jo, ka dalë një burrë me mjekër të madhe në filan vend, jo, e kanë filmuar këtu, larg këtyre.